është me vida e gjitha, me vida industriale. Shumë interesante. Po, një vepër arti nuk është se ka matriksin. Zakonisht njësia masë është kënaqësia, nuk është lodhja, dhe pjesa tjetër e realizimit, nëse ke një emocion ose një mbushje artistike, si i themi, mund të bëhet në një kohë më të shkurtër. Gjithsesi, unë mendoj që për ditët e ekspozitës vepra të marri formë. Përse e ke titulluar patriot? Për të ndalë pak edhe tek mozaiku, pa. Po, mendoj se dashuria për familjen, shoqërinë dhe atë dheun duhet të jetë gjithkush. Unë lëviz i ftuar në gjithë botën, edhe atje shikoj që të gjithë janë patriot. Nuk është se është një fjalë e dalë mode. Dhe për ta kthyer pak vëmendjen tek atë dheu i ynë të Shqipëria, që nuk është se ka vetëm element të këqij, po ka edhe art, ka edhe kulturë, edhe mundohem që ta prezantoj Shqipërinë kudo që shkoj në mënyrën time.